vol Allahu apo më pranan. A dhu vol kur vinë me lekë më më morë shpirtin, a kanë më mdojë më letë me thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Unë e kam dërtë notën e vurët kru vinë dy me lekë e morë më pytje, a ko me mujtë me thonë zëtë jam është Allahu, pejgamberi jam është Muhammedi alayhi salatu selam dhe dini jam është Islami. Unë e këto e kam dërtë. Unë e kam dërtë që shqitalë zëtët për para. Unë e kam dërtë të dashujt e mi, a më takën Allah me familjarët e mi, me popullin tim, edhe me kejtë që më taku kam qef me dalë, më këqyrë në sy, në sy, në sy kam qef. Edhe zëtën kam qef me këqyrë në sy. Zëtën kam qef me këqyrë në sy. A punë që jemi të i bo, popullin jënë, le të apoj një pyjtje vetë vetës, nuk kanë me mujtë zëtën me këqyrë në sy. Insan na jena, me të boni të mirë ti mu, s'po thamë, unë e ty për ti mu, edhe unë mos më të nejtë mirë, unë e ty, s'moj me të këqyrë në sy. Valoj, s'moj me të këqyrë në sy. Allahu, ta në të mirët na i ka bo, ta në të mirët na i ka thonë. E vlazën, nëse përfundon jetë ajo në këtë nivel, valoj, drohë, që s'kemi mujtë me këqyrë zëtë në sy. Allahu dhul gjelal ka më nashiku, mos dhosh zëti që mos më nashiku, se mos me bova ki, Allahu mos më nashiku, i kemi la durët. Allahu na falë, e na uzoft. Inë Allahu me melaiket e huju sallu në alem nebi, ja ju alledhina amenu sallu aleyhi ve sellimu të slima. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidun Majid. Allahumme